Presidenti Aleksandar Vučić tha se dikush është duke punuar thellësisht për të bërë presion mbi popullin serb në Kosovë. Europianët dhe amerikanët nuk duan destabilitet në këtë moment dhe kurti, po ngutet për shumë arsye, tha Vučić, duke ju referuar heqjes së dinarit serb. Më duhet ta pranoj se amerikanët ishin pak më të drejtë se europianët dhe do të shohim nëse do të jetë kështu në rrjedhën e mëtejshme të kësaj historie, apo jo. Albin Kurti ka një këshilltar për të cilin jam i sigurt se do të flitet më shumë në ditët në vijim nga Britania e Madhe me mbiemër gjerman, familja e cilit ka vuajtur rënd në Kosovë dhe që udhëzon drejt shumë prej atyre zgjidhjeve. Në ditët në vim, ai pret përgjigje lidhur me kërkesën e Serbisë për mbajtjen e seancës së Këshillit të Sigurimit të OKB-s, por nuk beson se do ta miratojnë. Kjo seancë, sipas tij, është e domosdoshme pasi Kosova po bën spastrim etnik ndaj serbëve. E ashtu quajtura luftë speciale kundër Serbisë po bëhet në shumë media botërore, duke thënë se ne do të sulmojmë dikë, ka sqaruar Vučić, duke përmendur deklaratën e presidentit amerikan Joe Biden, i cili tha se nëse e lëm Ukrainën të humbas ndaj Rusis, pyetja është se çfarë do të ndodhë në Ballkan.